Një makinë djegur në kufirin greko-shqiptar ka ngritur dyshimin e autoriteteve sa jo është përdorur në vrasje në gramoz memës mbrëmje e së djeles në ksamil. milë. Mjetit i Ford mësoj se u gjetë mëngjesin e së martës në vendin e quajtur Kata Eto në teritorin e bashkis kufitare të Konis Polit. Ajo dyshojt se është makina në të cilin 4 personat e përfshirë në krim, si pas të kamrave të siguris, e pritën disa orë 26 vjeçarin para si njeri për tyre të ekzekutonte me 7 plumba në derë të bërnesës. Pas krimit, nga kësa mili, autorët me ndojët kënë kaluar butrintin duke përdorë lundrën dhe më pas për mes aksit rëgor vrin që flik kanë arritur në vendën e qojtur kata eto. Aty kanë digur makinën për të shkatruar shdo provë biologike që mund të kenë lënë. Për momentin nuk konfirmojt nëse brenda makinës të djegur është gjetur arma të pistolet me të cilën nuk ekzekutua 26 vjeqari, siç ka ndodhur pas krimeve të tjera ku është përdorur kjo skem. Nga zona kufitare, dyshojt se autorët kanë kaluar kufirin e gjelbër dhe kanë zbritur në vendin e quajtu Lorida në sajath të Igumenicës. Gramoz Mema kishtë punuar për disa vite në Angli e Greqi, ndërsa në kësa mil njej si pronari një lokali. Etimet për atentatin janë shtrirë nga konfliktet e sëshkuarës zerit e përplasjet që a i mund këtë pasur në biznesin në zonën turistike.